Delegato Nderuar, folës pjesmarës të nderuar, që keni kontribuar për ta bërë këtë ngjarje të suksesshme dhe të jashtëzakonshme. Prania dhe pjesmarja juaj aktive ka qenë e patshmueshme në adresimin e sfidave komplekse dhe në zhvillimin e sfidave të sigurisë me të cilat përballet rajoni ynë sot dhe bota. Gjatë 3 ditëve të fundit, ne jemi angazhuar në diskutime gjithëpërfshirëse dhe kemi shkëmbyer së bashku një uri kritike për një gam të gjërë çështjesh. Nga kërcënimet e reja të sigurisë dhe krimi organizuar, nga ndikimit dhe impaktit që kanë nga krimet e mundësuara nga kibernetika apo nga krimi kompjuterik, si edhe përdorimin strategjik të aftësive të Interpolit. Këto diskutime jo vetëm që kanë nxjerrë në pa kërcënimet me të cilat ne përballemi, por edhe vendosmërinë kolektive dhe strategjitë novatore që mund të përdorim për t'i kapërcyer ato. Në zemër të sigurisë rajonale që ndron monitorimi i kërcënimeve dhe tendencave të krimit në zhvillim, Interpol, si një lojtar kyç në skenën ndërkombëtare, zotron kapacitete dhe aftësi thelbësore për të luftuar këtë sfidë. Nëpërmjet rrjeteve të gjërave të informacionit dhe bashkëpunimin ndërshtetëror, Interpol i ndihmon në identifikimin e aktiviteteve kriminale ndërkufitare dhe në zbatimin e masave proaktive për parandalimin e tyre. Kjo përfshin shkëmbimin e të dhënave në kohë reale, trajnimin e zbatimit të ligjit dhe koordinimin e operacioneve të përbashkëta. Në Evropë, por si edhe në çdo vend të botës ku krimi nuk njeh kufi, roli i Interpolit është më kritik se kurrë, duke shërbyer si një mburoj kundër kërcënimeve ndaj sigurisë dhe stabilitetit rajonal. Zonja dhe zotrinj, pika fillestare e çdo nisme dhe përpjekje kombëtare në luftën kundër krimit organizuar është ndërgjegjësimi se asnjë vend nuk mund ta mposhtë krimin organizuar. Luftën kundër krimit organizuar dhe se organizatat kriminale transformojnë aktivitetet e tyre, ndërkohë që ne përforcojmë veprimet tona kundër tyre. Dhe për këtë arsye, parandalimi dhe lufta kundër krimit organizuar janë dy shtyllat kryesore të strategjive kombëtare dhe ndërkombëtare të sigurisë. Nëpërmjet një qasje të bazuar në të dhëna dhe analizave të thella, agjencitë e zbatimit të ligjit mund të identifikojnë modelet e sjelljes kriminale dhe ndërhyjnë përpara se këto veprime të bëhen kërcënim serioz. Kjo përfshin përdorimin e teknologjive të avancuara për monitorimin e komunikimeve dhe transaksioneve financiare, si dhe bashkëpunimin e ngushtë ndërmjet agjensive të ndryshme për të shkëmbyer informacion në kohë reale. Kapërcimi i sfidave në luftën kundër krimit të organizuar kërkon përkushtim të palëkundur dhe një qasje të unifikuar. Siç thash edhe në fjalën hyrëse disa ditë më parë, një përqasje të unifikuar. Kjo do të thotë që të gjitha aktorët e përfshirë nga zyrtarët vendas të zbatimit të ligjit deri te organizatat ndërkombëtare si Interpol duhet të punojnë së bashku
për të zhvilluar strategji të përbashkëta dhe për të ndërtuar një front të fort kundër atyre që synojnë të minojnë sigurinë dhe stabilitetin e shoqërisë evropiane dhe globale. Në këtë kontekst, më lejoni të përgëzoj edhe një herë Interpolin. Që edhe pse është një organizatë e vjetër, mbetet akoma dhe gjithmonë e re. Plot me energji e freskët, fal inovacionit dhe vëmendjes së pafundme ndaj zhvillimeve dhe tendencave kriminale bashkohore. Dhe ndërsa po flasim për inovacionin, lufta kundër krimit kibernetik duke adresuar në veprimin e tij me forma të tjera të krimit si terrorizmi, krimet kundër fëmijëve, mbetet një nga sfidat më të mëdha të kohës sonë. Në epokën digjitale, krimi kibernetik është bërë një nga sfidat më të mëdha për sigurinë kombëtare dhe ndërkombëtare. Ky lloj krimi nuk njeh kufi. Dhe shpesh është i lidhur ngushtë me forma të tjera të krimit organizuar, si terrorizmi dhe krimet kundër fëmijëve. Krimi kibernetik përfshin një gamë të gjerë veprash kriminale, nga vjedhja të dhënave personale drejt e sulmet kibernetike, që synojnë infrastrukturën kritike të një shteti. Këto ndërveprime jo vetëm që shkaktojnë dëme materiale, por edhe krijojnë një mjedis të pasigurt për qytetarët dhe mund të çojnë në shkelje të drejtave të njerëzit. Terrorizmi, i cili shpesh financohet dhe organizohet përmes rrjeteve kibernetike, është një tjetër kërcënim i madh. Terroristët përdorin teknologjinë për të rekrutuar anëtarë të rinj, për të përhapur propagandën e tyre dhe për të planifikuar sulme. Aftësia jonë për të luftuar këto krime varet nga shkaftësia, ekspertiza jonë teknike dhe partneritetet ndërkombëtare. Diskutimet këtu kanë përforcuar nevojën dhe një qasje të koordinuar dhe me burime të mira, sepse ndërhyrja në kohë dhe përandalimi i komunikimeve të tilla janë thelbësore për të luftuar këtë formë krimi. Dhe në emër të qeverisë time, do të doja të shpreja gatishmërinë për të rritur asistencën tonë dhe gjithashtu buxhetin në mbështetje të asaj çfarë Interpol bën. Të nderuar pjesëmarrës, të gjithë jemi të vetëdijshëm që për sa i përket sigurisë, të gjithë syt janë te ju. Por nuk mund të neglizhojmë domosdoshmërinë që secili të bëj pjesën e tij. Në këtë kontekst, unë besoj fuqishëm se Shqipëria është një aktor i dukshëm në rritje. Si edhe vendet e Ballkanit perëndimor dhe Europa juglindore,